Një javë pas atentatit me eksploziv në qendër të qytetit të Shkodrës, ndaj efektivit të policisë Kujtim Çardagu, familja e tij tashmë është ngujuar pasi ndjen të kërcënuar. Nëna e Kujtimit Lina Çardagu shprehet se gjithë familja është e terrorizuar, ndërsa edhe 9 fëmijë të kësaj familje nuk i dërgojnë në shkollë për shkak të frikës. Ajo i bën thirrje strukturave të shtetit të zbulojnë autorët e kësaj ngjarje. Për mot terrorizum se jena, s'kena ku me shku. Fëmijët janë tonë terrorizum. S'plen, tonë fëmijët plen gërë më mirë. Prej frigët. Na do në mërët. Unë du më gjithë. A i të merë shtetin me te. Na s'kena punë me te. A e ka bon, e dinë se ka bon, e përgërit vetë. Në kjo se janë zëtë shtetin me gjithë. Do në mërët jenë shtetin. Kena nën fëmijë si si qojmë në shkollë. Edhe vëllai i Kujtimit Agron Çardagu kërkon nga shteti të zbulojë autorët ndërsa e lidh krimin ndaj vëllait të tij për shkak të detyrës. Në të shtina zdina kërkoi kur më rujt. Do të thotë se zdina se prej kujt ka ardhur punë, ai ka 20 vjet që punon në shtetin këtë fjalë. Kjo punë ndoshta po dosht, ko dosht në u boi keq me dikën se vetë puna e tij. Edhe kjo punë ka vetëm lidhje me punën që ka. Ngjarja e rëndur shënua në datën 16 shtator në qytetin e Shkodrës dhe ende nuk janë identifikuar autorët e saj. Policia deri tani ka shoqëruar 5 persona për shpërthimin në automjetin e ish efektivit të policisë kriminale.